Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu ne falendrojmë, atë e madhrojmë, për ti ndihmë dhe falit kërkojmë. Salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem ja dërgojmë. Në këtë sofër të syfirit, nderuar i vëllah, kujtoj e faktin se ti je në mesin e miliarda njerëzve që nuk agjerojnë. Fatkecisht, mos agjeruesit nuk janë vetëm për jo muslimanve, por kemi edhe njerëz me emra muslimanash të cilët nuk agjerojnë. Dhe me këtë ti je i dalluar dhe i privilegjuar, se ti je bërë për atyre që e ke vendosë, je shrobi Allahut, e jo për atyre që e kanë vendosë që janë robi jefshit të tëra. E ke vendosë që është burë që mund të mbash fjallën, e jo për atyre që me një presion dvogël, me një abstenim dvogël nga ngrënja dhe pirja, ata dështojnë dhe të regojnë mungesën e burrisë të tëra. Dhe me vetë faktin që ti je i daluar për miliarda njerëzve që nuk agjerojnë, të bën të veçantë, të bën njeri që din me mbajt premtimin, din me sakrifiku për të arritë qëllimin, bësh besimtar me të cilin i afrohesh Allahut. Andaj me këtë vepër jo rastisht, bësh për të veçantëve që futen në xhennet kaderave janë, e cila derë është e veçantë vetëm për atë që agjeron, siç ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me vetë faktin, kur i paramendon këto fakte dhe elemente, kjo të bën më të fuqishëm, kjo të jep vullnet, të jep elan, me vazhdu më tutje, bile bile, me punu që edhe tjerëve të tregojsh gabimin, edhe të tregojsh se ti je besimtar i kapën për këtë fej, nuk i shkel normat dhe kufit e kësaj feje, je krenar me këtë fej dhe mburësh që ke vullnet dhe elan për të vazhdu në këtë fej. Zotë një rastisht, Allahu Teala në Kur'an thotë, wala tahinu, wala tahzanu, wa antum al-a'lawna in kuntum mu'minin, mosu mërzitni dhe mosu ligjështoni, jeni më të lartë nëse jeni besimtar. Pra këto ndjenje dhe këto emocione duhet i kemi parasysh në këtë sofër të syfirit, kur e hamë këtë syfir dhe bëhemi gati që nesër të vazhdojmë agjerimin tonë, të vazhdojmë të jemi në mesin agjeruesve, të bashkangjitemi karavanit të agjeruesve, të bëjmë revolucionin, të agjerojmë këtë verë duke shpresuar shpërblimin për Allahu xhelal. Allahu u mundsoft besimtarve të vazhdojnë veprat mira, u mundsoft mëkatarve të pendohen nga veprat e liga dhe të gjithë të bëhen besimtar të Allahut të udhëzuar në fenë islame. Zoti ju shpëlbojë. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.